debat krejtësisht të pavlerë, pasi... Rikthehet çdo vit në fakt, sa herë janë datat 28-29? Dhe më thënë rikthehet thjesht sepse njëri shkon 28, shtjeti shkon 29, si kur, por nuk është më i tempi i debatit, kur e ka ky, kur se ka ky. Ndoshta në një farë mënyrë ka qenë faja edhe yni që i kemi shkuar pas oreksit politikës që, në këtë... se cila ka dash t'i fryjë dhe ndroni këto datat, si kur vinte, kur ishte njëra palë për shtetë të bëndë 28, kur vinte palë atjetër bëndë 29, në kështu me radhë. E qartë, Adriatik? Debat pa bereqet ka qenë gjithmonë edhe vazhdon të jetë. Është kamuflim i një paaftësie për të prodhuar gjëra reale në këtë vend. Në çdo vend normal, datë pushtimi ose datë çlirimi konsiderohet data kur pushtohet ose çlirohet kryeqyteti. Nuk rrihet dot të shikohet kush ka ikur fundit, kur ka dalë në çoriku, kur ulet flamurin në kryeqytet dhe kur ngrihet flamurin në kryeqytet, ai është momenti. Kështu që Shqipëria në gjykimin tim ka datë çlirimit Tiranës 17 nëntorin. E si e tiu, logikisht mbas standardeve ndërkombëtare 17 nëntorin do duhet që çlirimi i vendit. Për mua, pa dash bëhet pjesë okay. Një debati që është i gjithë botën, gjithë botën është kështu, nuk është. Kështu është, kudo. Tu është vetëm për të thënë. Mund të hynë ushtrit e huaja në çdo pjesë territorit, po s'ka rënë kryeqyteti, nuk konsiderohet vend i pushtuar. Edhe çlirimi është njëta gjë, kështu që. E kuptova. Një koment me që do e nisa me këtë. Vetëm një gjë jam dakord, kjo nuk është pa bereqet. Kjo është për bereqet për ata që e mbajnë gjallë debat. Po, ke drejtë. Domethënë, këta nuk është se më kanë mbajtur kot këta 30 vjet, kanë mbajtur Kastile. Domethënë, e para një PS-ja nuk ka hequr dorë fatkeqësisht nga evokimi i një të kaluare komuniste dhe tek Lufta Nacionale Shqiptare përpiqet gjej legitimitetin e saj për të kamufluar themi të kaluarën errët të regjimit komunist, ajo përpiqet ta shtytë tek rrënjët e saj të lufta, por nuk e përdor luftën në kuptimin pozitiv, po e përdor si antagonizëm dhe palës tjetër. Pra janë partizanë kundër ballistëve. Pra e përdor ditën e shënimit si një instrument për çare kontare. Kjo është fatkeqësi katastrofë nga aspekti